Tani, ka kaluar 90 minuta nga fillimi i kësaj seance. Po, s'jam bërë akoma, se një keq me matematikën. Ju ka lën Luli, ju ka lën Luli me probleme me matematikën. 12, do bën dhe 16. Tani, të fokusohemi tek çështja dhe tek unë grit nga ana juaj një, le themi, çështje procedurale për të qenë në rregull me rregulloren sa i përket një vendimi të një gjykate administrative, i cili e thash që në momentin e parë është një vendimi ekzekutueshëm i përkohshëm, i cili do të vijojë të shqyrtohet edhe në instanca tjera gjyqësore, minimalisht. Por jemi në një situatë që unë mendoj që i bën mirë kuvendit që deputetët e opozitës janë ulur në sallë dhe kemi në vlerësimin tim edhe për shkak të eksperiencës diskutojmë buxhetin faktik të vitit 2023. Dy gjëra ka kuvendi që janë gjërat natyrës së pastër politike, është kur votohet përbërja e qeverisë dhe kur votohet buxheti, qoftë ai buxheti vjetor, qoftë ai buxheti faktik. Mundësia më e artë opozitës është kur diskuton buxheti, por të thënë pikpamjet e veta sa i përket zbatimit nga ana e qeverisë buxhetit. Dhe ju lutem shumë zonja kryetare, ne antarët e qeverisë jemi përgatitur për të dhënë llogari jo vetëm para kuvendit, por edhe para publikut për detyrat dhe themi për mënyrën dhe qasjen e zbatimit të buxhetit vitit 2023. Jemi në momentin që, siç e tha kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kemi hyrë në diskutimet e buxhetit dhe një pjesë të komisioneve ka filluar puna. Duhet ta themi të dashur koleg që buxheti që kemi sjell këtë vit kuvend është buxheti më i madh që ka pasur Shqipëria jon që nga viti 1912 kur është shtet. Na keni lënë një buxhet shteti me 2.8 miliard euro në vitin 2013, e kemi kthyer përmbys sepse është 8.2 milion euro ose 3 herë më i madh. 8.2 miliard euro. Tani do doja me që foli kolegja Tabaku të ndaja me kuvendin e Shqipërisë edhe me publikun diçka që më bëri shumë përshtypje nga raportimi në Parlamentin Europian i komisioneres së re për zgjerimin ambasadorja Marta Kos. Do të jetë një fitore e madhe për Shqipërinë, thot komisionerja e re, por edhe për ne kur ky shtet të antarësohet në familjen europiane. Besoj se negociatat e antarësimit në Shqipërinë mund të përfundojnë deri në fund të vitit 2027. Shqipëria ka ecur me hapa pozitive përpara në rrugën e reformave. Duhet që arritjet e Shqipërisë të merren si shembull nga shtetet e tjera të rajonit. Këtë e thot komisionerja e re për zgjerimin. Do doja shumë që edhe kolegët e opozitës ta shohin me të njëjtin objektivitet rolin e rëndësishëm që ne kemi të gjithë bashku për të përmbyllur negociatat për antarësinë në Bashkimin Evropian brenda vitit 2027 e për ta parë Shqipërinë brenda vitit 2030 antare të Bashkimit Evropian. E prandaj për të rikthyer zonja kryetare ju propozoj që na jepni fjalën si ministra për të raportuar për buxhetin faktik të vitit 2023 pasi të jetë lexuar raporti nga ana e Komisionit për Katës. Faleminderit. Të nderuar deputet, kërkoj mirë kuptimin që ata që e kanë marrë një herë fjalën për procedurë nuk mund ta marrin sërish pa arsye.